Unë kam heq shtetësinë shqiptare, se nuk e pranoj. E kam heq shtetësinë, po shtetës i Kosovës, kombësi shqiptare jam unë, po shtetësinë e kam heq. Po kryeministër rrugaç, ajo tjetër kryetare e kuvendit, domethënë pa njoh pa ditë fare, Spiro Pordhës, si e ka ajo, s'e di unë. Ai tjetri lëpirësi president, e futja Pordhës për ç'më duhet shtetësia shqiptare mua, e ne këtu au i kush mund vrasë njëri tjetrin, gjithë drogaxhia, gjithë gjonat kanë marrë shtetin në dorë. Gjithë më dorë një m'Lazarat ishte, ne s'dishim gjo ku ka drogë m'Lazarat apo jo. E murëm vesh kur u vranë ushtarë, u pas e pas drogë. Këto e bon gjithë Shqipërinë drogën, e pra. Më falë se më more me duf se i zbrit autobusi, po ishe tu plas për autobusit. Ka minutë e morë rast, e meritojmë. Pak e kanë, mirë t'i bëhet. Hajde, hajde, qofshi mirë. Ça është kjo e, ça është kjo juje? Kanali Pisk, siç është puna Pisk. Po pisk e s'ka për të zgjidh, pisk o hasë vjerë, ja, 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 pisk o pisk, sepse... Unë dal tu me idenë e asaj që jo se jam idealist dhe besoj, por them hajde të kontribojmë pak me ju, me tjetrin, me tjetrin, por është shtet sërboslav. Pak janë ata njerëz si puna juaj, është shtet e thonë vërtetën komunist sërboslav që kur janë themelu 41-shin, Miladin Popoviqi, Dushan Mugosha, ato, a qenë aty. Janë vërtet ato. Ato kanë qenë aty në parti, ato kanë themelu edhe ato kanë hëq. Morën një ordiner ani kishte mbaru, nuk e kishte mbaru shkollën e atje. Nuk ka pak dinjitet apo nuk. Nuk e kishte mbaru shkollën atje në Francë, po e di e doshin që të ishte rrugaç, të ishte kështu siç ke, e që i vrau i preu gjithë dhe shokët e vet, i vrau preu, vrau preu aristokracinë shqiptare, gjithë gjonat, ai që ai diktatori ndyrë. Edhe vazhdon rruga, vazhdon po, linja, në forma tjera. Jo, nuk ka mirësi. Nuk ka mirësi. Po, një me jemi të vuj, atëherë vuj, atëherë vujshe me rregulla, sot vun pa rregulla. Vun kështu, se janë të ndyrë fare. A keni frikë ju kur flisni, zotëri? Që frikë kam? Për çka kam frikë? 66 vjet, për çka kam frikë? Kujt i kam? Ram, kjo s'kan... Jo, jo, për këtë që thoni se sot ka dhe njerëz që kanë frikë. U po i them shtetin, çka frikë? Kanë ardhur, na kanë marrë votën me zor për Po zu, ku është me votë mu, mor, Blujn Mëlçindut mori votën mu, për çë do të mori votën e? Se thotë e çoj votën ke rrugaçi ke hajduti, e në do të çoj unë? Po për tash do e shisni? Ora, di si o puna, Dibront ka një fjalë të urtë që robi ka rëndësi të hënë histori, thonë ata. Po për mirë për keq s'ka rëndësi, rëndësi ka të hënë histori. Këto hënë histori për keq, këto nuk do hiqet Historia këto janë. Këto kanë hënë histori për keq gjithë si me për janë të zgjedhur, nuk janë rastësisht. Nuk janë rastësisht. Nuk o rastësisht ai kryetar, nuk o rastësisht ai kryeministër, nuk o rastësisht ai ministri i drejtësisë. Nuk o rastësisht ky tjetër kryetari i opozitës Lul Muti pra, ose po kryetari i opozitës. Pra që nuk kemi alternativë tjetër, prandaj nuk kemi këtë. Ky tjetri 90 vjeç, 100 vjeç sa është ky tjetër kryetar? Ku është Sokol Olldashi? Ku është Arben Broci? Ku është Josif Buda? Ku është Sokol Olldashi? Ku është Bogdani i vorfën që ja futën filxhan kafe. Ku janë pra, për çe s'përmend njeri këto gjona, qysh e tek. Ku janë? Po ja futën filxhan që ty pi kafe pra me amerikan të Sorosit, ja futën filxhan kafe se hoqën. Kështu po eliminun, as s'e përmend njeri, s'e kërkon njeri, pse? Se o realizu detyra. Sokol Olldashi e përplasin atje, thonë e kanë vra diku tjetër, e ngulën hekin kokën, e thonë u rrëzu aksident. Po se s'e gjeti njeri pra. Kurse këtu do t'i gjejnë ku qysh tek që i erdhi e pa kush i tha tit, kush i tha tit për gjona tjera, kështu që vritën rrop rrugës, dhe Hajde, hajde, zoti rujt. Na thuj gjë të bukur, na thuj gjë të bukur, na thuj gjë të bukur. Çë të bukur, po them këto që po ndjej vetë, s'di unë se jam artist, them gjona të bukura. Unë jam popull, mu them këto që janë. Këto, po na hek shpirtin, unë s'ka lidhje kjo punë, këtu është bo, me, unë kam heq shtetësinë, se nuk ka shtet, këto rrumpallë, janë gjithë shtet rufjon, janë gjithë rufjone, janë të ndyrë. Shkurt muhabet. Më mirë atëherë, ishte atëherë, ishte shteti keq, po thoshe mos hec këtu se godas fut në burg, a në rregull. Cili pushtet ka qenë më i mirë në Shqipëri? I Zogut, Enverit? Sipas meje, Sipas teje, i mbretit Zog, po të kishte vazhduar ne ishim ishim Zvicër, sot ishim Austri, se ishte aristokracia në kom, ishin jo këto harbutët. Të thonë iku Zogu me i qese flori kur iku. Kush e pa, sa qese flori kanë marrë këto gjithë jetën, që janë të marrë, të e kanë bërë që Shqipërinë gjithë vetën. Po ke drejtësia, ke besim ke drejtësia? Hiç fare. Tani që ka futur Ilir Metën, Erion Veliajn, pritet. Ilir Metës mirë e ka bo. Po jo, a, e, meritoni. A kjo apo është thjesht një lloj kështu? Po a bëjnë po inatët njëri tjetrin më zotni, po ik gjithë me mund të bësh emisionin. Po jo më vlla, po ato bëjnë për të realizuar të gjërat e veta të gjitha. Vlerësoj shumë, faleminderit shumë që. Hajde, qofsh mirë, qofsh të rruj parën për punë. Hajde, qofsh mirë. Jo më rruaj se është vapë tani se.